Të punosh si guj turistike sot në Shqipëri është një punë komode. Fluksi i madh i vizitorëve të huaj që vijnë në vendin tonë ka gjithmonë nevojë për shoqërues dhe udhërrues gjatë qëndrimit në Shqipëri. Shumë të rinj kanë nisur këtë punë duke pasur vetëm pasionin për udhëtimet dhe duke njohur një ose disa gjuhë të huaja. E kam pas shumë kollajt. Fillimet tona nuk është se ka pas një kërkesë shumë të madhe për kërkesë llogarie të jo certifikimi, jo një dokument që është nevojit se zban, por normalisht është dasht një gjuhë e huaj. Edhe unë qysh në fillimet e mia, kam studiu gjithmonë, anglishtën dhe italishtën e kam pas. Por, para viteve 90, të punoje si guj turistike, nuk duhej vetëm një shkollë. Tere kishe ca kriterë shumë strikte për të bërë gujit, për të shoqëruar turist, e para duhet plotësoje kriterë, për shembull, padyshim gjuhën e huajt, kishe një arsim të lartë, normalisht komunikim, kishe biografi të mirë, nuk mund të shkonin me turistat e huaj çdo njerëj që dhe kishte një, ne kemi pas vetëm një agjenci turistike në Shqipëri që ka qenë Alp Tours. Nëse pyet Arianin sot për kërkesat e turistëve të huaj, përgjigjen e ka shumë të thjeshtë. Dashurohen me natyrën tonë. Kërkesat më të shumta janë për hiking. Ajo që veri, jo vetëm veri, por në gjithë Shqipnin ka turist që kërkojnë natyren. Teti është diçka tjetër. Zakonisht, grupe që vinë në Shqipëri, vetëm mosha 2 mund kërkoj, mosha 2 e 3 kërkojnë qytetin, pjesa tjetër nuk e kërkojnë. Qytetin mërzitin fill, mund, maksimumi mund kaloj një mazdite, një gjiro, vetëm sa për të pa, dhe është diçka krejtë më anërshë qyteti me malin, me Alpet. Edhe dikur nuk mungon dhe dëshira e të huajve për të eksploruar natyren, por një guj turistike duhet të përbalonte edhe frikon nga survejimi prej regjimit, që i shihte turistët si një rrezik potencial. Turistët shikoheshin si ata që mund të sillin Shqipëri element kapitalizmit, që mund prishnin ato njeriu ton të ri, dhe guida dhe shoferi ishin shumë të survejuar, themi, se si silleshin me turistë. Në fund bënin dhe nga një informacion se si vajti grupi, ma dje me qdi unë ato nga fundi viteve 80, u vendosën dhe dy guida, dy persona në autobus, edhe pse njëri mund mos ta dinte atë gjuhë, po duhet të rrugë të tjetrin që mos kishte probleme. Arian Çerku sot pret turist nga të gjithë vendet e botës, madje deri nga Singapori, por dikur të huaj që vizitonin Shqipërinë ishin nga një hartë shumë e kufizuar shtetesh. Gjermania, Çekia dhe pjesa e Europës, normalisht Gjermani, Austri, Zvicër, tash i kanë filluar edhe italianët. Amerikan, pa tjetër, edhe Izraelit. Me kalimin e kohës u shtu shumë kërkesa për turist. Nga 94, unë u bëra pjesë dhe të një agjensie dhe fillum presim të grupet e para të mirë organizuara që vinin. Unë kam punuar dhe punoj kryesisht me publikun Gjerman. Para viteve 90, Shqipëria vizitohej gjatë një viti nga rreth 10.000 të huaj, ndërsa pas më shumë se 3 dekadash, këtë vend në prag të antarësimit në BE, e vizitojnë 10 milion turist në vitë. Dy guidat thonë se vetëm e gjë e pandryshuar në të gjithë kohët, mbeten komentet që të huajt bëjnë për bukurinë natyrore të vendit tonë.